Materniteti Spitalit Rajonal të Fierit do t'i nënshtrohet rikonstruksionit të godinës me vlerë prej 8.2 milion lekësh. Drejtoresha e spitalit Antoneta Dhima tha se vlera investimit për rikonstruksionin e godinës është me të ardhurat dytësore të realizuara nga vetë spitali. Ky rikonstruksion konsiston në hidroizolimin e taracës, jo vetëm të maternitetit, por edhe të salës operacionit, përmirësimin e nyjeve hidrosanitare, si dhe përmirësimet ndjeshme në ambientet të maternitetit dhe fasadës së këti maternitetit dhe të spitalit qëndrar. Dihet që në maternitetin e Fierit nuk vinë vetëm nënat cilat janë brenda qarkut Fierit, por edhe më gjerë. Për shefin e maternitetit Robert Luto, është me rëndësi përfundimi sa më i shpejti punimeve, për të shërbyer nënave në një kohë që numri lindjeve në vit shkon në 2200 dhe në muaj afro 200 lindje. Do rritet cilësia e shërbimit, parsi do vihet në funksionim edhe kati 4, ku për disa vjet, mbi 4-5 vjet, ky ka qenë ineficient, pra ka qenë jashtë funksionimit. Në këtë mënyrë do krijojmë hapësira më të mira, më të përshtatshme për pacientët dhe fëmijët e tyre. Rikonstruksioni godinës pritet të përfundojë brenda një periudhe 3 mujore. Materniteti i Fierit pret lindje jo vetëm nga ky qark, por edhe nga rrethet si Tepelena, Gjirokastra dhe Saranda.